Koncert i Orkestrës Simfonike të Radio Televizionit Shqiptar në bashkëpunim me Pro Helvetia, Shvajse Kultua Shtiftung. Dirigent Mario Schwarz, Zvicër. Në program Gioachino Rossini, uvertur nga opera Wilhelm Tell, Ludwig van Beethoven. Koncert për piano, violin, violoncel dhe orkestër në Do Major. Në violin Yukiko Okukawa Humbert. Në violoncel Sebastian Breget. Piano Eni Dibra Hoffman. John Anthony Derux. Simfonia numër 3, premier botërore. Drejtor artistik David Tukiçi. Ju ftojmë në sallën e Universitetit të Arteve të premten, datë 29 janar 2016, ora 18:00. Kënaqësia unike e muzikës simfonike në rrjetin e Radio Televizionit Shqiptar.